Vracja e politikanit lokal të në verri në Mitrovicës është dënuar nga përfacuosit më të lartë vendas e ndërkomtarë në Kosovë. Presidentja e Kosovë, Satifete Jahjaga, dënoj vracjen duke cilësuar atësë një akt qëqarë që ka për qëllim destabilizimin e Kosovës dhe friksimin e qytetarve. Në reagimin e presidentës thuët se vrasja është përpjeke për të zëmbrapsur përpjeke të institucionove të Republikës e Kosovës dhe qytetarëve të caj që të vendosin rend dhe legjë dhe të normalizojnë e stabilizojnë gjdo cepë të teritorit të vendit ndërsa qeveria e Kosovës e cilësoj atë një akt të rënd e qyqar dhe sëmë të drejt për drejt kunder vullnetit të qytetarve të Mitrovicës së Verjut dhe kundër vendosjes së sundimit të rëndit, ligjit dhe institucioneve legjitime edhe në atë pjesë të teritorit e Kosovës. Në reagimin e qeverisë, thuot se ajo është e vendosur që me të gjitha kapacitetet e saja institucionalit të vazhdoj për kushtimin për funksionalizimin e plot të institucioneve demokratike të zgjedhur nga qytetarët në piesën verjore të Kosovës, ndërsa u kërkohet organeve të rendit që të marin të gjitha masat për të vënd para drejtsis autorët e vracis. Për facu si posaqëm i bashkimit Evropian në Kosovë, Samuel Shbogar është prejur i tronditur me lajmin për vracin në veri. Në një komunikat për opiniona i thekson se sa her që humbët një jetë duhet njerë dhe mshuri, por në një situat aq komplekses si që është tani në verju në Kosovës, në momenti kur po formohen instituciones tërsesht legitime dhe demokratike, një vrasje tjith duhet të denohë dhe nuk duhet të mbetet e pas gjithur. Duke cilësuar të papranushme, gjdo përdorim të dhunës për të ndërprer një ndryshim politik, Zoti Shbogar thekson se të gjithë së bashku, qytetarët e veru të Mitrovicës, të të gjitha komuniteteve, forcat e paches dhe rendit e Kosovës dhe përfajcu si ndërkomtar, duhet të punojnë për të larguar tensionet dhe për të mbrojtjur juve të mdinjetetin njerëzor për edhe jetën njerëzore. Vrasja u dënua dhe nga shefi misionit të OSOBES në Kosovë ambasadori Jean-Claude Schlumberger, i cili të rejqë vërrejtjen se figurat politike në pjesën veriore të Kosovës ka qenë cak i disa sulmeve në periudën para zgjedhore, por as një nga këto sulme nuk kam pasur pasoj ka që të rënd. Êshtë absolutisht e papranushme që në këtë ditë dhe në këtë shekull zërtare të zgjedhur të jenë shënjestra në këtë mënyrë. Zotë Janis do të përfatson të interesat e elektoratit të ti, diçka që duhet respektuar në gjdo shoshri demokratike, thot në reagimin ambasadori Shlumberger, vrasja u denua dhe nga kryetari Parlamentit e Kosovës dhe partit politike. Vrasja u denua dhe nga kryeministri i Sërbis Ivica Dacic, A ju tha mjeteve serbe të informime që ndonë se nuk i di motivet apo arsyet, fakti që bëhet fjalë për një pjestar të organizatës politike që ka marrë pjesë në zgjede lokale, ka dhe pasoja politike. Për zërina Amerikës, Leonat Shehu, Prishtin.